Dit pas dite, Partia Demokratike po bën publike për shqiptarët gjithnjë më shumë fakte, prova dhe të dhëna rreth vjedhjes së madhe të zgjedhjeve, vjedhjes më të madhe në histori, të kryer nga regjimi Rama Doshi Rakipi. Viktimat e masakrës elektorare Rama Doshi Rakipi janë shqiptarët, të cilve ju mohua e drejta për të vendosur me votë ndryshimin jetik për vendin. Prej më shumë se një muaj, Partia Demokratike ka depozituar në SPAK kallëzimin penal për veprat penale të korrupsionit aktiv në zgjedhje, korrupsionit pasiv në zgjedhje, kanosjes apo dhunimit ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje dhe marrjes apo përdorimit paligjshëm të dokumentave të identifikimit për shtetasit Tom Doshi, Filip Gjeloshi dhe Pal Gjeloshi dhe çdo person tjetër të pa identifikuar ende nga ana jonë. Megjithëse kishte 3 javë në dispozicion, SPAK heshti. Heshti duke lejuar mercenarët e aleancës Rama Doshi Rakipi të zbatojnë skemën kriminale të vjedhjes së votave. Sot, ne po vëmë në dieni opinioni publik se cilët janë personat e përfshirë në masakrën elektorale të 25 prillit në qarkun e Tiranës dhe atë të Shkodrës, duke përfshirë kallëzimin e dorëzuar në SPAK 3 javë përpara ditës së zgjedhjeve. Ta persona kishin krijuar një skem të blerjes së votës, shantazhimit të votuesve dhe mbledhjes së kartave të identitetit që vepron në njësi numër 4 në Tiranë, rruga Siri Kodra, Alias dhe Babru. SPAK u njoftua përmes kallëzimit ton se Tom Doshi i shpallur non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit, Filip Gjeloshi dhe Pal Gjeloshi, element kryesor të botës krimit në Tiranë, të përfshirë vepra penale si vrasje, rrëmbim personi dhe shumë të tjera, ishin duke bler vota në favor të kandidatit Tom Doshi. Secilit prej të punësuarve në bizneset e kandidatit Doshi i është kërkuar prerazit të votoj dhe të siguroj madje 20 emra dhe karta identiteti si vota të sigurta për Doshin, për ndryshe do të pushoheshin nga puna. Prej më shumë se një muaj, SPAK-ut janë vënë në dispozicion numrat e tyre të telefonit, zona ku veprojnë për të shpërndar para për blerjen e votave, por ata u lanë të lirë të deformojnë vullnetin e zgjedhësve. Partia Demokratike nuk do të ndalë luftën për rikthimin e demokracisë. Betejë jonë do të zhvillohet në gjitha frontet, mënyrat dhe mundësit që ekzistojnë, dhe përfundimi saj do tjetë i qartë. Përmbysja e regjimit Rama Doshi Rakipi dhe kthimi i Shqipërisë tek shqiptarët. Kjo betejë nuk ka të bëjë me PD-n, ka të bëjë me të ardhmen tonë, të fëmijëve tanë, të demokracisë. Shqipëria sot ka humbur, por nëse ne do të kishim fituar me bandat, Shqipëria do të kishte humbur edhe nesër, e jo vetëm sot. Detyra jonë është të qëndrojmë të vendosur e të luftojmë fort për kthimin e demokracisë në këtë vend. Faleminderit.